Nga veprimtaria që ushtrojnë kompanitë private të naftës në qarkun e Fierit, janë dëmtuar 120 hektar tokë bujqësore. Inspektorati i mbrojtjes së tokës në këtë qark tha se dëmet janë të konsiderueshme dhe mjaft ndjeshme për fermerët. Por dëmi nuk qëndron vetëm kaq. Faktorët natyrorë si pasojë e gryrjes që bëjnë lumi vjos në komunën e Cakranit dhe lumi sema në komunën Strume janë një tjetër kërcënim për fermerët. Valentina Duka, në cilësinë e drejtores së administrimit dhe mbrojtjes së tokës pranë këshillit të qarkut, e cilësoi situatën alarmante dhe kërkoi marrjen e masave emergjente. Për dëmtimin e tokës bujqësore, një kompania bankers e cila ka dëmtuar 89.2 hektar duke marrë tokë me qira nga fermerët dhe e ka shfrizuar për ndërtim pusesh dhe depozita nafte. Inspektoriati i mbrojtjes së tokës ka bërë kontrole dhe në komuna në drejtim të tokës bujqësore duke vënë dhe gjoba nga 50.000 deri në 500.000 lekë në mbështetje të nenit 28 për kundravajtjet administrative dhe nenit 29 për sanksionet, sepse këto subjekte kanë dëmtuar rënd tokën bujqësore dhe herëherë deri në zhavorizimin e saj. Por drejtoresha e administrimit dhe mbrojtjes së tokës, komunat dhe qarku nuk kanë të ardhura financiare për të bërë të mundur rregullimin e dëmëve të shkaktuar në tokat bujqësore të qarkut Fierit. Në shkresën zyrtare drejtuar Inspektoratit Shtetëror të Mbrojtjes së Tokës, Komisioni Shtetëror i Mbrojtjes së Tokës në Ministrinë e Bujqësisë kërkohet marrja e masave emergjente si dhe ndërtimi i paneleve me një vlerë prej 50 milion lekë të vjetra.